Gjatë 24 orëve të fundit është vënë re një ulje e lehtë e numrit të infektuarve me COVID-19. 108 qytetarë kanë rezultuar pozitiv orët e fundit, ndërsa 88 të tjerë e kanë fituar betejën me sëmundjen. Vijojnë testime dhe gjurmimi rasteve në të gjithë vendin. Në 24 orët e fundit janë kryer 811 testime dhe janë konfirmuar 108 persona të prekur nga virusi SARS-CoV-2. 88 qytetarë rezultojnë të shëruar gjatë 24 orëve të fundit, duke çuar në 7397 numrin e personave të shëruar tashmë nga COVID-19. Dy qytetarë kanë humbur jetën si pasojë e koronavirusit, të cilët kishin edhe sëmundje të tjera bashëkshoqëruese. Në 24 orët e fundit, me gjithë përpjekjet e mjekëve, dy pacientë nuk e kanë fituar dot betejën me COVID-19. Një 62 vjeçar nga Kurbini dhe një 68 vjeçar nga Librazhdi, me sëmundje të tjera bashkëshoqëruese. Ndërkohë, në dy spitalet COVID po trajtohen 179 pacientë, nga të cilët 18 janë në terapi intensive dhe 5 në intubim.